Punë atyre në kuadrë të gjykatës supreme përfundoi që nga 14 qershori vitit të kaluar. Por gjyqtarët e Euleksit nuk është se kanë bërë ndonjë punë të jashtëzakonshme sa kanë qenë detyrë në Kosovë. Të paktën kështu konsideron kryetari i gjykatës supreme. Konsideroj se ata kanë stërzgjuar procedurat, kanë herë nuk kanë bashkëpunu sa duhet, se qëllimi ka qenë me punu bashkë, me gjithat ka pas kontradikta, dilema. E sa i përket zgjidhjes së rasteve të korrupsionit, Peci vlerëson se duhet zbatuar udhëzuesi politikave ndëshkimore i miratuar nga kjo gjykat, sepse edhe ata që dënohen për këto vepra nuk e marrin dënimin e merituar. Mbase edhe për shkak se gjyqtarët në Kosovë e kanë të vështirë të jenë të paanshëm. Konsideroj që në Kosovë ndoshta janë edhe ndikime të tjera, afërsia, miqësia, farefisnia, për shkak se jemi shteti i vogël, edhe nga njëherë po përzihen kuptimin e vendimarrjes apo ndikimit me politikë. Mbi 20.000 lëndët e dhomës së posaçme të kësaj gjykate tashmë janë në dorë vetëm të shqiptarve, por gjyqtarët vendorë nuk janë edhe as të interesuar të zënë vendet e lira për të ndarë drejtësi në këtë institucion. Peci po e shet të nevojshëm edhe shtimin e numrit të stafit mbështetës, e kur këto kushte të plotësohen, ai beson se gjykata do të jetë më efikase.